Po Luna, merre këtë kitarën një herë. Luna Çausholli me Lule Margarita. Lule Margarita. Kam bërë një tekst me dëshirë të madhe për ty, me muzikë të Kledi Bahitit. Dhe orkestrim të Kledi Bahitit. Dhe orkestrim të Kledi Bahitit. Do ta këndosh pak? Pa tjetër, me gjithë tjetër. Hajde, se ke bërë sa video me shoqe që të të qarkullojnë poshtë e lartë. Me gjithë ju jeni bërë viral, pastaj Stevi do kalojmë bashkë. Sa shumë fluta, dashurie, më kalojnë në tru për ty. Si me magji, si me magji. Zemër prej këtije, marr një lule sot nga ti. Si me magji, si me magji. Është për mua, është për ty, është një lule për të dy. A më do, lule Margarita thot. Po dhe jo, fatale, fatale si fati. Moj Luna. Jam lule, jam lule që ty të do. Moj Luna. Po sa bukur të ri kënga me lule. Të ka ndruar emrin tani të thrasin Lule Margarita. Të gjithë. Sa mirë. Kam shënuar një moment në jetën tënde. Po. Dhe shpresoj që ta vazhdojmë të rrugtimin bashkë.